që të bëhet një futbollist profesionist që të vesh fanelen e FC Zürichit dhe pas asaj edhe do thotë ishin momentet më të veçanta kur ajo vet vendosi një ditë edhe tha bab, tha po të më vije një ftesë nga përfaqësuesja e Kosovës, unë tha me krenari tha do ta veshi edhe do ta përfaqësoj. Edhe kjo ishte ajo ndjenja më e mirë, si thojmë krenaria e gjithë asaj, pos asaj që unë kam arrit, do thotë që t'jem një futbollist edhe t'i mbroj ngjyrat e një shteti tuaj. Alketa më në fund do thotë atë ëndrrën time që nuk kishte mundësi të realizohet, është realizuar me Alketën edhe për këtë jemi gjithë familja krenar edhe urojmë që Alketa të vazhdojë me sukseset e saj edhe që një herit edhe me përfaqësuesin e Kosovës të ketë sukses.